Pastaj në atë kohë, mbasi këta të gjithë garda e vjetër u larguan nga futbolli, Tirana pati një krizë. Pati një krizë sepse ngelën, kush ngeli? Ngeli Bençela, Perikliu, pa. Durim Mativi, Tit Braja, unë. Edhe, do me thënë, disa të tjerë që erdhen, fillun, do me thënë, duke ardhë elementë... Erdhës ajo Ben Minga, Milan Baci... Jo, për këto janë më vonë. Edhe më vonë ata? Shumë më vonë. Ishte një periudhë jashtëzakonisht e errët e Tiranës. Biles, ishte arritëm neve të bënim një ndeshje me Fierin, kush do dilte nga kategoria që Tirana... Apo ja, erdi një pike keqe për Tiranën, po. Erdi një moment... 74-75, ndoshta. Unë do thosha përpara. Edhe që përpara? Erdi një moment që do bënim lutëm ke Qemal Stafa, po. O neve, o Fieri do rinte në kategorit parë. Kur Tirana... Si shpegoj këtë moment i keqë për Tiranën, tito atere? Gjeri, po nëjë pse pati këtë rënje me njerës me Tirana, apo nga që ikën blok grupi? Ikën blok grupi edhe ngelli Tirana, do me thëmë, pa të boshtin, pa element, pa... Edhe atë ndeshje, fitu me Fierin, sënova unë një gol, edhe Fori Lambi një gol tjetër, edhe këshu që vazhdoj, pa nga pak uri për tri ekipi, për shemë, Periklio është aty, Tit Braja, Muçëri Zvanoli, Guti, Nalbani, Fori Lampi, Nine Naci, Milani. Ti Dibra është poshtë? Unë jam poshtë me... Kjo është i qikë më vonë. E qikë më vonë, si po të po. Lushku, Nine Naci, Bençela, Beni erdi në atë kohë, do më thonë, Ben Minga, filloj, do më thonë, të... Ti arrite pastaj, arrite deri ke Minga, Kola, Muça, se kemi një foto që e informacion me Muçën. Pak, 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 të, se shumë bukur pak, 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 u largua Bençela, për shembull. Ja, kjo është. Perikliu, u largua. Kjo është Tirana moderne, pastaj. Guti, u largua. Erdhen element të ri, për shembull, me shumë talent, Milani. Kush e gjithë me Arsharën, ai sipër, që është midis Arsharës dhe Milanit? Është Nine Naci, edhe Bedri. Bedriu, Sulmema, Bedriu, Agustini, Nardliti, Benvila, unë, ti, Cimi, Vladi, Nerhodja, kjo jo, Bima, edhe Cimuqa. Kjo pasaj është Tiranë, që këtu është tjetër histori. Erdhen këta dhe Tirana, do me thënë, bas viteve 76, 77, 78, filloj të marri atë, do me thënë, vëndin që meriton të. Si shte moa edhe... Sepse kalum një periut, jashtëzakonisht keqe, derisa u ripërtri ekipi. U rikthy Tirana që është e që lagjon.